proces gjyqësor për mendimin tim është një skenim, është i montuar që nga fillimi i tij deri sot që ne flasim. Ideatorët e këtij janë KMSH-ja dhe Komiteti i Kulteve. Sipas dosjeve të akuzuarve, kërkesat e këtyre të dyjave janë bërë fillimi i gjithçkaje tjetër. Dihet nga ana tjetër që sot shpenzohen, jepen fonde maramendse për luftën që pretendohet se është kundër terrorizmit. Qeveritë shqiptare në përgjithësi janë njohur për servilizmin e tyre që janë gatshëm të shesin qytetarët e tyre, vetëm e vetëm për të thithur ca fonde ose për të marrë me sy të mirë nga vendet e ndryshme që kanë interesat e tyre në këtë vend. Si thash që në fillim kjo është çdo gjë e montuar, domethënë akuzohen për financim të terrorizmit, ndërkohë që po të shikosh gjendjen e atyre që janë brenda, domethënë është për të ardhur keq ndoshta për pjesën më të mirë të tyre, domethënë ka si financojnë terrorizëm apo gjëra të tjera kur kanë nevojë të financojnë shtëpitë e tyre rreth parë. Apo rekrutime edhe gjëra të tjera, domethënë gjëra që nuk kanë asnjë lloj fakti. Janë vetëm fjalë boshe me të cilat nuk nxisin vetëm islamofobinë, vetëm për të larguar njerëzit nga xhamit. Nëse të shikosh devijimin, sepse kanë kaluar dy seanca hyjësore, domethënë. Deri tani nuk kanë nxjerr asgjë reale, domethënë. Edhe si të shikosh dosjet e tyre mbushur me telefonata, ku je, do falemi në orën filan, do vemi në xhami në orën kaq, dilte pres me makinë do ikim bashkë te xhamia. Telefonata, mesazhe të fëmijëve, e kemi këtë detyrë në lëndën filan apo në lëndën komunikime, domethënë mëse normale, domethënë asnjë lloj fakti, asnjë lloj akuze se kanë çuar dikë, a kanë financuar realisht, a kanë bënë ndonjë krim apo ndonjë vepër penale. Në e avokatit në islam është diçka shumë e kufizuar. Në islam gjërat janë të qarta. Dikush që ka bërë një krim është përcaktuar domethënë procedura ndaj tij. Kështu që nuk ke çfarë të mbrosh në përgjithësi me avokat. Edhe pse mund të ketë gjëra të kufizuara domethënë. Shkaqet që ata kanë refuzuar mund të jenë shumë, nuk i di me hollësi domethënë, për këtë mund të interesohet dhe mund të flisin vetëm me ta domethënë. Po një nga shkaqet është thënjet e dietarëve, vendimet që kanë se nuk lejohet marrja e avokatit, edhe pse ka mendime dietarësh të tjerë që lejohet. E kufizuar gjithmonë, sepse avokatit nuk i lejohet në islam që të mbrojë dikë në padrejtësi. Ka bërë një krim dhe ta mbulojë të shmanget me dredhirat që lejon ligji jon aktualisht. Nga shkaqet e ndryshme, gjithashtu mund të jetë edhe gjendra reale që shikojmë në sistemin e drejtësisë që përfshin që nga prokuroria, nga gjykatat, që nga shkallët e ulta, gjithë shkallët e lata apo edhe vetë avokatët që janë drejtësisht korruptuar, ku punën më të madhe sot e bën vetëm leku. Ndoshta mosbesimi për drejtsinë përsëri, duke qenë se gjithë ky proces është i skenuar që në fillim pa pas fakte, nuk kanë se si të kenë besim te kjo drejtsinë, nuk ka drejtsinë në rast. Se si do mbyllet Zoti e di, por se në këtë vend ashtu siç ka ndodhur në kohë të tjera dhe në vende të tjera, profeti Muhamedi alayhis salam thotë: me të vërtet janë shkatruar popujt që kanë qenë përpara jush, sepse thot, kur tek ta vidhte një njeri i varfër, njeri pa përkraje, thot zbatonin ndaj tij ndëshkimin. Ndërsa kur tek ta vidhte njeriu i nderuar me pozit, ose që ishte dikush i kishte një farë peshe, thot, ata nuk e zbatonin gjykimin ndaj tij, thot. Pasha Allahun, thot, në qovë se Fatimi a vajzë e Muhamedit, thoshe, për vajzën e ti, do të vidhte, do t'ja prisja dorën. Nuk ka drejtësi, si shumë të ketë në islam, sot në këtë sistem dhe në këto vende, në këto kohë që ne po jetojmë.